Kandidati për komunën e Tetovës i lëvizjes Besa Bilal Kasami ka mbajtur tubim brëm në fshatin Poroj, ku edhe ka shpalosur projektin për këtë fshat. Ai theksoi se ky fshat është lënë në hares nga struktura tjera dhe premtoi se me këtë projekt Porojt do të ndryshohet pamja. Ne ofrojmë projekte të cilat do të mund të realizohen edhe me buxhetin komunal, sepse ne ofrojmë një qasje të re në menaxhimin me financat publike. E kemi thënë edhe është pjesë e ofertës tonë që menaxhimi me financat publike do të jetë një transparencë e plotë. Dhe ajo që është me rëndësi, të cilën edhe ata e kanë premtuar, po kur nuk e kanë realizuar, është një partneritet i fuqishëm me organizmat ndërkombëtar, si që janë fondet europiane, si që janë banka botërore, banka europiane për zhvillim, me të cilat do të realizojmë një pjesë të madhe të këtyre projekteve. Dhe po aq e rëndësishme është edhe qasja jon qarshi diasporës. Edhe oponentët tanë më herët e kanë premtuar se do të kenë një qasje të re qarshi mbërgjimtarve tanë, por kjo nuk u pa as një herë në vepër. Ne jemi të përkushtuar që potencialin ekonomik të diasporës tonë, të mërgjimtarve tanë, të bashkëqytetarve tanë, të familjarve tanë, ta futim në interes të zhvillimit ekonomik tu. Ndërka që bartës i listës e këshiltarve televizijës Besa për Tetovën, Husein Reka, mbajti një pres konferencë kushtuar ditës ndërkombëtare të zemrës. Tani ne kemi një vizion për qytetin e Tetovës, ai vizion përveç që parashikon një qytet modern evropian, ka një synim për një shoqëri vitale, popullat të shëndosh dhe produktive. Në me thanë, shëndeti banorve të Tetovës dhe tjetë kyç dhe stimulimi populatës dhe tjetë aspekti më i rëndësishëm i platformës tonë. Mu për këtë, ne fusim konceptin e shëndetit urban, pasi udhësia lokale ka për detyr të përkujdeset për shëndetin dhe mirëqenjen e banorve të saj, dhe aty ku pushteti qendror dështon, pushteti lokal duhet të intervenoj. Kjo qasje kërkon në një politik dhe veprime për te shëndetit publik, të cilat janë në nivelin qendror, dhe duke fuktur këtë koncept, ne mendojmë të përmirësojmë gjendjen dhe statusin shëndetësor. Lëvizja Besa sot vazhdon edhe me aktivitetet tjera në për komunat ku ajo garon.